Kallzom tash çka është puna. Çka duhet me të kry punën ty? Trim, unë jam tu e qelë një biznes të ri. Muzik live. Këngëtarin e kum siguru, po që po më vynë ti është me m'i siguru mu do bija të mira. Muzik live? Po. Nuk e pasa di që edhe ti i frekuenton këto vende? Biznes tash, Trim. Biznes. Nuk jam unë budall, nuk shkoj unë në kësi vena që jap pare për më mule në tavolinë, mos me bo kurgja me to. Me këqyri ku është parja që tu investoj. Aha, okej. Po, çka mune me të nimuni ty? E, këtu, ti mundesh me mi gjetë mu do bija të mira, të klasit parë. Që kur ti ulet ajo myshterisë në tavolinë, më ndalë ai me xhepa thatë për aty. Qësi? E ke fjalën për muzik live natën. Edhe që sillen do femra aty, apo? E thjesht, Trim. Veç që më vynë ti është me mi gjetë do femra të klasit parë, thash. Naj bugare, naj maqedonkë. Hm? Veç, edhe shqiptare bën, nëse ka. Aha. Ka kohë ke që nuk merrna me këtë biznes, edhe nuk e di qysh shkojnë këto punë. Sigur tash gjanat kanë ndryshu. E di që mo, nuk merresh ti me atë punë, po kam vetë naj kontakt. Hm?